E, në të gjotash, me të vërtet, ka njëre, ka shumë jam nervos me disa grekofila, dokofila, që neve na sulmojnë, pse lujnë gjashtë shqiptarë, e thojnë pse jenë tratarë, ku me ditë qka edhe. Pa janë ben normal këta, se dija kanë gjak shqiptarë këta që na thojnë neve, gjysë milioni shqiptarë, që në këshim tratarë, pse lujnë për reprezentacionë. Po kjo është tuka jonë, kjo vende jonë. Ta është 3 milion shqiptarë në Jugoslavi kemi prezentu, 3 milion, kemi triku botës se ka shqiptarë në këtë vend. Njërë për atyre vë jam unë, më bedestal, më bedë vërtet, na kemi ngre një flamur, me një shtet tjetër. Po më staroneve ju, o ju që Shqipëri, që në ju neve në shane, në bani të ratar, po ju, 50 vjetë zonë s'kene këzume me bo, një fjasë s'kene këzume me folë kundra prezidentin e juve në verë ogjës, e neve 100 vjetë kemi qenë këto diskriminim, e seminale asë njëherë, edhe kemi të regu botës, se jemi shqiptarë i këti venit, i kemi të regu me medale, paramenoje, në atë ko, 5 medale olimpike të kemi me. 5 medale, a këta kanë dëshirë që ne mos me lujtë heqë, mos me jetu këtua, kanë dëshirë që ne mos qenë me pastrusa, paramenoje, që në atë qunë neve, 20 milioni, jemi ne tratarë pëse marë me pjesë për reprezentacionin Maqedonisë. Do me thonë 3 milion shqiptarë që kemi jetu në Jugoslavi, që në këshim na kretë tratarë,